Në sa pika dobt janë i këta programet e kompjuterike të cilët kanë avancuar kohët e fundit, për të cilët mendimin e ekspertëve aty mrena për mrena strukturat, mendoj që edhe do ta kalojmë këtë fazë. Sa delikate quani veten, sa të ndikueshëm do ta quani veten tuaj, në qoftë se unë do të votoja sot pro jush? Nëse unë vij në zyrën tuaj dhe kërkoj mbështetjen tuaj për një çështje të caktuar. Po unë do të votoj për ju sot me këtë kusht. Nëse kjo votë që më jepet sot nga ana juaj me kusht, unë nuk do ta pranoja. Nëse lind një problem pas dhënies kësaj vote, do të prishem me shumë mirësjellje dhe do mundoja që të bindesha që nuk ke të drejtë për ndërhyrjen që bën për me shkel ligjin. Faleminderit. Ju e dini që unë nuk ndërhyj asnjëherë. Ne bashkë kemi parë që në kohën që juve keni qenë student dhe shikohemi sot për herë të parë. Ëm Më lejoni që t'ju falenderoj edhe për përgjigjet edhe për performancën tuaj sot, do t'ju uroj nga zemra suksese. Faleminderit.